Të pita unë. I thash. Sa keni kërku vetëm kapsule, ajo kafe turke. 23 shtatë. I thash ka arsa bjani 5 herë për kapë. Prije, për 21 shtatë. Kënë tjerët, mu? 22. Hajt me të të mëlejtë se s'kena ku. O jenë të eshtin i zarë të nduket. Që ata u dash me dollë për dhurë, në 19. Po jo nuk e di, vëllai, se kurse kena ful që ti jem ditë lindjes. Po dhe? Ana është e kumë qëllu që ty a fut. Të ma bu, në më ma bu. Jo, së ke gjithë. 16. I mori gjithë numrat marë, ha? Shpat mo. Me të të më të shtatorë, kështë me të përfistuin a bashkë. Me 27 shtatorë, aty jam. E pëse e ki me 24-të në që shpi vjen kjo? Pëse me 24-të në ki? 24-të kam. Po dhe, pëse? Pëse me 24-të? Po, dhe të bo, se ki. A në kime 24-të? Po. Po e dita, përsa ta dhash, pëse me 24-të? Ma zi mojë gjithë në më të marë. A je më mirë? Po, dhe që që salë për përmenë, që këtë në vishë më si në ketë, që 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 Sa vite ke që një fësh me Fifën? 11. Nga një fësh? Në karo shumë më të në hermenet, po nuk e në njuft që në njuft tani. Unë edhe një shok organizeshëm karaoke naj. Karaoke. Po. E Fifi ve keme kënu dhe qojke. Fifi atërë s'ka pas, s'ka qenë shumë e njohër. Jo. Ke qojke karaoke. Sa ka te ka ty që shumë. Kur nuk mungoj ke, se na e bëjshëm gjithë tonë. Po, plus ka qenë dhe e vogël. Sa 18 vjetë, sa mund të qenë. Edhe... E që atë ishë. Njerës, njerës, mblidhemi. Mblidhemi. Ja ti zjoj atë, Ariol. Zjoj shpirtë. A u mërzite për që parë se ishë ahirë? Po, o, Ariol, jo, për koktime se të kërë.